Zet ka pasur herë ma shumë, se kur je shku musafir dikun, ta ka qitë një kredon të gryt, ta ka qitë sabah një sherbet me sheqer, e ke çu n'honë, më ka qitë sherbet sabah, më ka qitë kredon të gryt. Sot ja pe një kingjë, ja qëtë nuk thotë Zoti dhëntë bereqet, jo, po thotë, vetë e honën e bajden. Se s'kem na, s'kem kurrfar, kurrfar vitaminash nuk kem na. Pse jemi mush haram. Han buk kush nuk thot bismillah. Çohet ha buk, nuk i lo duart hiç. Nuk thot kurr Zoti të falt. Punon me haram. Pos a mundet, a mundet qëto, një vyft, ka me ta marrë. Qështu. Të njëherë ku në fukare, i kanë mu katune, ja kanë maru shpinë, e ka pas deken, e ka pas dreken, e ka pas që shku kërshie, kërshie i kanë mue. Mule se sot, se ja ku në po dhejq, pos a mundet me të shkelë. E në këtë fshat gjendet diçka që për banorët konsiderohet me vlerë dhe e veçantë. Në fshat gjendet lisi binjak, siç e quajnë fshatarët. Ganiu me pak fjalë na tregon për historinë e këtij lisi. Unë jam i lindun mas qëtij bregu që aty nalt. Është ulla që shka për bllot dhe për me tërga, është ulla e moqme këtu në qynen. E këtu i kum rujt dhet, lot, qëtu, këtu edhe këndina shpatit. Këtu u kon ai plepi aty, edhe e kon i gjonë, mrena kon zgarë. Din? Kishe mujt me hi aty, edhe me ungj 2-3 vetë, me nejt me bullaf, ja me hongër bukë të, qa që u kon, a kolla kon i shnosh i fort. Edhe aty, këtu në konë një sërbu kon këtu, një farë gjura, e ka poshtë atë tokën e këta keto tyne, që veç e kanë shit. Edhe i lëshon bletë ati edhe i ike vjen e hin këtu në zgorë të plepit. Edhe ai vjen tanaj, e tu ti mua, po njërë me nxjerr ato me, me tem bletën me shtin kërshqe, e merr bletën shkon, po aty druni i, i, ja dini i kalte i terun edhe u kall. Muna me shuk, muna me shuk, hiç edhe u kall ketë edhe u rrëzua u asi. Ky, unë se moj men hiç, pej që moj men, pej që i kum rujt gjona si, këto e moj men qështu trosh. Qështu. Ai ka 100 vjet, a 150, kush nuk e din. Ky e kanë mot dikush, u konë para 4-5 vjet e ka mot të kulla, 7 pash, qështu kollë kollë, e gjys, është i trosh. Po që kem ka poshtë kisha, i kisha mush të shpia me marr metrën, ja pantlikën e me mot. Qështu, këtu kanë e gjoja në mrez për fund e vetë, po dhe masi, re ka që sajde, vinë hollë ku e kontrollojnë këshyrin, që si lisi nuk mund me pas kërkun në Kosovë. Po do të marrë me, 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 me vizitue, do të marrë me shtrullën pej që aty deri qëtu, për një nea. E më unë e kosha me këshyrë, qëre. Rrymën pej,